Policia rrugore e qytetit bregdetar bën më dije se ka shtuar masat me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore, evidentimin dhe ndëshkimin e drejtuesve të mjeteve që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor. Si rezultat I shtimit të kontrolleve me radar dhe dragera, si dhe fal bashkëpunimit me qytetarët që kanë denoncuar në 112 dhe komisariatin digital, janë arrestuar 13 drejtues automjetesh për veprat penale, drejtimi I automjeteve në mënyrë të parregullt dhe shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Po kështu, janë pezulluar 34 leje drejtimi, nga të cilat 23 për drejtim mjeti në ndikimin e alkoolit dhe 11 për tejkalimin e shpejtësisë lejuar. Në total, përgjatë një jave, janë vendosur nga uniformat blu të qytetit bregdetar 1439 masa administrative.